Unë jam Fatime Zuzoku, veç me burrë jetoj, fëmijë s'kemi. Qështu, me qëto penzijet e pleqve, po jetojme. Qështu, kur po muj, kanëherë, po fshin, po dliri, po i bëj, kur s'po muj, po rri. Që me bo? Që 10 vjetë, i bëj tamam qëtë muj 10 vjetë që kom vrit, se shka kam. A 9 orë jem bo operacion. Qështu, të i me banon analizat e i qysh po shkoj ke kjo. Jo, valla kërkush. Martesë kemi 49 vjetë gati, që jemi të jetu bashkë. Po qysh mërzitesh, e vrejta se qysh jem konë fjetën, në rati këm dhonë zërë më qu veç zërë me vrejtën, që më ka shku dëra, e kukër, që më thonë e furt. Dhe i kallëzova burrit, thash diçka thash pasna, shkum te mjeki Gilan, këshyrën në tranzonën, ma vrejtën që shka kam. Çka tha? Po mu s'më kallëzoj, veç burrit i kish pas kallëzu. Tha e veta, shka ko, tha ma boni me sy që ajo po dihet se shka. Tha në shkova, më qoj te Luka në Prishtinë, që ashtu më do këtë ka në. Ma bon atë mamografien, kur ma kthyn, kallëzuan që e kancer. Kurkush vallaj, po ko kush me të nu, se cëllë fund të veta, qështu.